I importoj 2.5 ton portokaj nga Turqia. Mirë po ato kompania kosovare Alea i shiti me njëherë në Serbi. Por mali nuk arriti në destinacion me që dogana e shtetit Fqin ktheu ma unën mbrapa. Anise në fillim thanë se dokumentacioni është në regull, më pas autoritetet kufitare serbe nuk pranuan certifikatën fitosanitare ku shkruan të Republika e Kosovës. E ngarkuam mallin, e dërgum në pikën kufitare për në Preshev, pasi arriti mallin në Preshev, fitosanitari thëtë nuk mund të hymë kjo mall në Serbi. Arsyeja është pse fitën e Republikës Kosovës në nuk e njofëmi. Pasi thëtë se Republika nuk ka, nuk eksiston shtetë në Republikën Kosovës, Kosova është Serbi. Kompanisa Artan Brestov se t'ju dha fat 8 ditësh për ankes, por as kjo nuk o respektua. Pas i lëshëm vendimi fitosanitari, dogonat e Serbis jepin afat me në 48 ore ta liraj shtetin e Serbis, për ndryshe mali konfiskohet. Kur mali i Brestov si t'u këthy në Kosovë, ati ju desh të paguaj për sërit certifikatën fitosanitare dhe terminalin doganor. Ky thot se tregtarët kosovar janë duke u dëmtuar me që si pas ti nuk po merren masat të reciprocitetit edhe për maunet që hynë nga Serbia. Në dogan thonë se pala serbe nuk është duke respektuar marveshjen për tregti të lirë CEFTA. Pala serbe pa të drejt kufizon dhe zbulon regulat e cilat nuk janë në pajtim me kriteret e CEFTAs dhe shkel çdo parem të tregti së lirë, dogana do të ngri këtë qështje tek institucionet relevante. Klan Kosova provoj të marrë një përgjigje nga Ministria Tregtis në lidhje me këtë rast, dhe sa do të aplikohen procedurat të njëta me masat e reciprocitetit edhe për tregtarët nga Serbia, por kjo gjatë të djeles ishte e pamundur.